Dashtë të doshtu të mi për më kujtuar, cilin e kom dëgju prej një vlau të musliman, besimtar, shqiptar, i cili jetën mërgat rafë që 30 vjetë. Kur tha u pej ke lufta në Bosne, mund kanë qonë emocionet më do, jam i pinu se dhe ju keni më emocionu. Kur u pej këta lufta në Bosne, tha unë tha isha tha, si shumica shqiptarëve që kanë dorë prej trujeve tëna, kena dorë tha në mërgat, edhe ati aty në vendeve ku kanë strehu, ku kanë qenë strehemi, kanë thonë hajme. Hajme. Tha rëtuhin hajnë, tha pishëta një plakë edhe një plakë, pur e gru, plakë e plakë. Tha letë e ty në në tërë këta për i zbresin. Asë qëmë tha qashin, janë njësa dhe unë me kojtë me ta. Mu kujtu tha, te kisha posë bopën edhe nonën të kojtë, tha unë e paj pështu këta, paj qëtiru këta. Se nëse e sheni njëri të kjesh, kur më se vetë, mu për këshimej. Kur më se vetë, pëse për kjesh. Njëri nuk bëme vetë, pëse për kjesh. A kur e sheni njëri të kojë, ti e sa jo është përsa. Se nuk ka njëri për i qefë. Njëri ka në veç për i zërin. Qërë në zërë. E njëri dhimë një shpirë, edhe qërë. Tha për ja frona, ta. Tha për e taj, tha, këj vitin atë në artë të 2-3, lufta më e modhe, më e rëzikshme në Balkan, bërë këna i këna shqiptarë, bërë këna vujt nave që bashkëmjak kanë vujt shumë. Edhe tha për e pyti, tha, a i ploko dhe e ploka bashkëmjak. Po që, tha së punën me nojë, vojën, për i pyti pëse po qoni, bre. Po është zërë, kanë zëmni se po koni. Tha, e kina vesh një tjollë të hastretin. Edhe tha, në ka thonë në rëpë, shkijet. Ne ka thonë afat 24 orë. Ne ka thonë Berlin, a i thonë është në Srebrenicë. Ne ka thonë afat 24 orë dhe mas ligje, 24 orë, me telefon. Nëse nuk i qëtë 10.000 morë ka ta sujkue, tha, djoni të ekzekutuar, të vritë, të prejë, masakruar. Qa djoni kena, tha. Bo, tha, pos u zdoj, tha, të do shuk, e të do veç, mi kanë të bufa 7.000, ma dhe 3.000, s'po kam. Persinja dhe i kam, ta qa fjoll vetëm, ta po qojta, që në lasdi për mja, këmtu t'i kujna, që të dure të zahar. Shumë letë me këmtu, dhe shumë letë është me abesu. Atër tha ju, shku pa e një uf, tha, pa dit, tha i ku, 3.000 morë ka tha i kompos, dvepmet, fundin, tha e më shku, tha e ku më dollë qenë. Tha e ka njështë asë që po që i fature, ku më tha mi kanë pu. Edhe tha, do në zëti, tha e qëtirojnë me njerëz, me lidhje, edhe në luft eksistojnë lidhje, edhe njerëz, edhe në luft eksistojnë njerëz e që i krymë këtë punë, edhe vlasni, tha, kure kanë silë drejta, është do është, tha, në rehabilitim, është do është me mui, tha, me rehabilitu për me punë veti, tha, se me mui pa hongër. I kemi patu skenat të merruse, kur i është nga të vizatohë në trup. Ne nga që nga e kemi shumica e tërë, ta fëmija ri, trit, nuk e di. Isha da nuk i përjetujnë, ta jarën për, qa kemi përjetu nga. Edhe ta, ja u përke dhe boba, ta. Pe i sënë, ta shqiptarë, ta e kemi mama, gëdha në ka qëtiru. Valojnë, ta, allojnë, ta e kam të shmitarë. Duat e ty në dhe mund ka në muzunë. Do atë të tyne, tha mund ka në të zumë.